është një ëndër besim për gjithë profesionistët në shtetin publik, mjekët, po besoj edhe gjithë ata të cilët besojnë kë shkenca, se nëpërmjet një vaksine ne mund të parandalojmë një kancer. Të gjithë adoleshentët e moshës caktuar mund vinë ta bëjnë këtë vaksinë dhe të parandalojnë infeksionin nga HPV-ja në të ardhmen, në jetën e tyre. Efektet e kësaj vaksine do të ndihen në plan afat gjatë, por në termë afat shkurtër, ne besojmë që kombinimi me programin e depistimit mund të na çojë në çrënjosen e kësaj smundje në Shqipëri. Unë sot kam sjellur me vajzën time për të vaksinuar. Shpresoj që atë përfitoj nga kjo, ashtu si do të përfitojnë edhe gjitha vajzat e tjera të moshës së saj. Kështu që ju uroj të gjitha ta kryejnë vaksinën sa më shpejt. Jam këtu me vajzën time për të bërë vaksinën HPV. Kam kënaqësi të dyfisht, e para si mjekë, specialiste e shëndetit publik, tashmë si nën. Projektoj vlerësimin e brezave të rinj për këtë stat që ne kemi arritur për një botë pa kancer të qafës mjekës. Unë u vaksinova. Edhe unë u vaksinova. Unë u vaksinova. Eu vacino, vacino e veio.